Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Kosova mbyll kufit hyrja për të gjithë vetëm me vaksinë ose tampon. Në Kosovë, qeveria e kryeministrit Albin Kurti mori vendimin që nga data 30 gusht deri më 13 shtator 2021 të ndalohet hyrja e lirë e njerëzve nëse nuk provojnë se janë vaksinuar apo testuar për koronavirusin e ri SARS-CoV-2. Sipas vendimit që citon Noa Pikal, çdo person i cili hyn në Republikën e Kosovës duhet të posedojë një nga dëshmitë e mëposhtme, certifikatën e vaksinimit për vaksinimin e plot ose marrën e një doze të vaksinës kundër COVID-19, ose testi RT-PCR negativ për COVID-19 jo më i vjetër se 72 orë, ose dëshmi se personi ka kaluar COVID-19, test RT-PCR pozitiv i lëshuar jo më pak se 21 ditë dhe jo më shumë se 180 ditë ose rezultat pozitiv i testit të antitrupave serologjik IgG i lëshuar më së shumti para 30 ditëve, ose testi shpejt antigjen negativ jo më i vjetër se 48 orë. Shtetasit e Republikës së Kosovës, si dhe personat me leje qëndrimi të përkohshëm ose të përhershme në Kosovë, të cilët hyjnë në Republikën e Kosovës në rast se nuk posedojnë një nga dëshmitë e mësipërme, duhet të vitizolohen për 7 ditë. Këta persona duhet të plotësojnë deklaratën nënbetim për vetizolim në pikën kufitare përkatëse. Nga kërkesa për të poseduar ndonjërë nga dëshmitë e mësipërme, përjashtohen personat të cilët hyjnë në Kosovë përmes aeroportit apo përmes pikave kufitare toksore dhe largohen nga Kosova brenda 3 orësh përmes aeroportit ose pikave kufitare toksore, me kusht që në hyrje të nënshkruaj deklaratën se do ta lërë Kosovën brenda 3 orësh. Po ashtu përjashtohen personat të cilët punojnë si transportues profesionist vozitës me kushtet të respektojnë protokollin për transport ndërkombëtar për mbrojtjen nga COVID-19. Përjashtohen dhe shtetasit e Republikës së Kosovës që kanë dalë jashtë Kosovës në 12 orët e fundit, si dhe gjithë personat 18 vjeç. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.